si të shqiptar do të trajtohen në Mbretërinë e Bashkuar. Çfarë ndryshon tani, profesor? Tani, si pas marrëveshjes është që këta do procesohen me një herë, në rast se ata gjenden që janë ilegal në Britaninë e Madhe, dhe kryesisht ata që vinë me gomone që ka qenë rasti. Përkat, sidomos në këto dy vete. Po nga nga tjetër, do të afeksoj përsëri dhe prandaj është një çështje në gjykatë që ka quar një barmisti, nuk e ka bazën ligjore që kjo marrëveshje të implementohet. Por përndodhë, pavarësisht gjithave. Nuk i jetë. Po përndodhë, po kjo dhe gjykata dhe tani janë në një proces gjyqësor, e ka gjetur që ka qenë jo ligjore akti që ata kanë ndërmarrë. Dhe prandaj tani po shikojnë një forum tjetër se si ata mundet të bashkëpunojnë. Përveç 11 të dëbuarve të javës së kaluar, ka pasur kontingjent të tjerë gjatë kësaj kohe që ju thoni po shqyrtohet kjo çështje në gjyq, në një proces gjyqësor? Ka patur dhe po vazhdon që të kthehet deri në momentin që të ketë një përgjigje. Mirë po, duhet të pritet procesi gjyqësor edhe Britania e Madhe, sidomos edhe ata që e kanë çuar në këtë proces gjyqësor, e kanë shumë të rëndësishme që të ketë një proces gjyqësor për të vendosur që a është legale kjo që po bëhet apo jo. Nëse kjo quhet